Na e lexum, vi s'po di a jeni excited, po, se na e lexum, veç ju pjallë, ty edhe ty. E di që ma ndron mbrëm? Senaldo, rregullon mikrofonin. A jeni tu e dëgju se jemi tu lexu për ju? Po. Ja, s'po ndëgjoni. Gjeni edhe në Rogerti që ta bëjmë tamam Më fal, gjithë më fal, ai. ke drejtë se po flisim, po. Më fal, ke drejtë, ke drejtë. A po do me lexu? Ço? Jo. I lexo ti. Ma lexo, Ja, ma kjo, lexo. kjo. Ma jep, se e lexon ju, ma jep mua. Ha, ma, Edhe me emrat, so me e ditë kush është kush. Mali. ke drejtë. Fal. Asa jam i lumtur që do martohem me ty. Baby G. O, edhe unë jam i lumtur. Edhe pa Lambo Baby do të të kisha martu. Vllau i... Vllai i Gjist. U bë motra me Lambo, edhe burr. Fletani. Përshëndetje dasmor. Baby G. Po pushore se s'do e hapësh ti dasmën. Nëna. Kujt i fleti kështu ore? Vllai tim, Pilives. Qa thot, what is pili, vili, pili, vili, në është kjo, është diçka shumë e bukur, ë. Qyqa mi nanë, pili, vili, gili, vili, ti shif ata dashnorët apo dashmorët është kjo? Dashnor. Dashnor? Dashnor. Dashnjera të vuri. Dashnor. Dashnorët. Ah, mor bir, çfarë familje qenë kanë këta, e çfarë nuse na ke pru. E ti shife atë Unë thua mua të. plakushin Këtë ja thua- tënd që mezi mahet në këmbë. Po. Pa i thua nus, i thua nuses, i thua djalit, qa familje na ke pru dhe pastaj nga që të fola unë për dashnorët, më kthehesh mua më thua. I kore drejsh andej, Thot njëri grus kështu. time ti marrësh të ligat se e kom si rrush, e din ti. Të trashgohesh o dhëndër. O zotri, unë jam O vlla, po pse nuk e keni bërë blended? Një sekond, jo, një Jo, sekond. ajo është, mos Se e ku lexoj ajo, lexoj ato tjetër një herë dhe A, më masane po. ajo, po. Debatin tu e ju të dy. O të keqe nëna, shpirti nënë, zemra, vetëm E imi. e imja. I Është thua ti, imi ma. moj, ai vdes për mua, thot Baby G. Po, vetëm yti, moj nuse. Si është i imi, mos, po vetëm i joti, moj nënë, i imi. Okej. Edhe masane kjo pjesa... Kush e fleta që bëra unë, ma jep pak? Gjoj Ah, se pak, i- Ardit, këtë tonën. Si e kisha menduar unë. Tani që thoshte, përshëndetje, mirë se keni ardhur në dasmën, edhe vazhdonte nusja. Po pusho mi pusho se s'do e hapësh ti dasmën. Unë që i thoja. Kujt i flet ti kështu mi vllai tim? Pilives. Dhe kjo që thoshte, what i, çfarë po thot? What is Pilives? Dhe pastaj Mali që i thoshte, jo, se nuk është ashtu siç mendon ti. Se a di pse është vështirë tani. Jena në thelb kur don copy-paste këtë kemi me bërë. lexu, E kuptoj, po. Gjithë gjë. Nuk e kemi bërë Vetëm kemi copy-paste. shtuar. Mua më Jo, duket jo, më nuk e bukur kemi bërë versioni i parë, copy-paste. me thënë të Shive drejtën. që do bëjmë. Dhe, nuk e kam bërë unë, bashkë e kemi bërë. Super, që ta po, shoh. S'ka lidhje, copy paste është. Po bëjmë këtë dorë. Jo, s'ka lidhje, copy paste është. Njëjta Mua gjë. ma jep impaktin më shumë e para, më godet më Jo, fort. se ma kanë thënë edhe te dhoma, na nuk do shkoj me fjalore, se do e maj men Po, pa, ne fix pa them, fjalor. copy-paste Kjo është është vetëm thelbi, inspirim, se thelbi, kështu thelbi. tani do kur praktikojmë, do kem do e Mirë, do të bëjmë sqaroj fjalë pak se spontane. përveç prezantimit jam marrë edhe me aktrim. Nuk ka lidhje ajo të të inspiroj, ai quhet skenari ai që ke ti aty përpara, po. Ama Ai nuk do shkojmë skenari zakonisht komplet me mësohet fjalë. përmendësh. Por Nuk do e- ti duhet të nuk jesh do e aq i mësoj. zoti sa edhe nëse ti harron Ta një apo dy përvetësosh. fjali, ta riprodhosh fjalin. Normalisht. Por nuk do me thënë që ti thjesht Po, na kemi harru, na kemi harru dy Ina, fjalë. do të zihet me këtë dhe ta improvizoj në moment. E garantoj se asnjëri nuk Pra, kemi e zoti. Po, e garantoj se asnjëri nuk kemi e zoti që me majt fjalë, me Po, majt realisht men i kemi krejt harru këta dy fjalë me fjalë. një këngë. Për këtë jam të thënë tani Dy me fjalë qenë që i harru realistik. ti që ke mos me një këngë. Sigurisht që ti aty nuk do dalësh me këtë para, se nuk po prezanton. Normalisht. As nuk do e kesh me prompter, se nuk po jep Normalisht, lajmet. Normalisht. Por, sigurisht që skenarit do i përmbahesh, se të gjithë i Obviously. përmbahen, janë aktor Po, po, ndër po. vite. Po. Po pra, po do e thush Këtë po siç e bëjmë, ke, këtë ti po e për bëjmë. pep, Po, jo, por mos e- sigurisht një aktor i mirë, edhe kur harron një fjali, di ta riprodhoj. Nëse nuk fje për kupton pep, ndonjë se nga s'kemi 10 fjalia ditë që kohë. thash, Nuk Ajo kemi është 10 ditë, nuk praktika kemi që do 10 na ditë. bëj. Nuk kemi Na 10 ditë. asnjë kohë, do ta praktikë bëjmë- s'kemi do ta bëjmë bë shpejt. Po pra i mësojmë nëse 5 fjali janë, s'jemi aq, ç'a s'kemi mësuar në jetë, s'po mësojmë 5 fjali aty. Na dy Unë fjalë mendoj nuk që e e kemi bukura e mësuar. kësaj gjës është Lloj dy fjalë mi nxjerr mojt men të ajo. Tani Sa e për bukura shembull, është ta kishim thurur aq bukur skenarin sa ta kishim qa me lot, i kishim mësuar ato fjalët përmendësh, Unë them ta kishim bëjmë. bërë dhe ato Jo, për një prova, e ditë, kur të dilim për një aty, ditë, të për një ditë shkëlqejmë. nuk bëhet ajo. Për një A është ditë nuk mjaftueshëm bëhet ajo ajo. që e ke shkruar ti? A është mjaftueshëm? Mua më pëlqen versioni i Po parë. është mjaftueshëm po bëj. Më se Po shumë mirë, më mirë të jetë pak edhe të godasi edhe të ketë sa S'ka, batuta s'godin edhe ai, ne se të nuk qeshim, mbaron, ai nuk edhe ka ta fund, përvetësojmë, o, nuk se thjesht- sa thjesht nëse- të rrimë të shkruajmë Nuk kot. ka tani. fund ai Po, versioni. ka drejtë Steni këtu, se Nuk ka as nuk e fund asgjë. përfunduam deri në fund.